Policia kufitare e Muriçanit ka goditur një tjetër tentativ për trafik të lëndëve narkotike, kështu nga shërbimet e policisë kufitare të Muriçanit u bë mundur arrestimin e flagranci shtetasit Maliç Kruja, 54 vjeç, banues në Tiranë. Sipas njoftimit të policisë, arrestimi i bë pasi është paraqitur në pikën kufitare të Muriçanit e në dalje të Shqipërisë me mjetin e tij tip Benz. Nga kontrolli ushtruar, u gjetën dhe u sekuestruan 23 kg lëndë dyshuar cannabis sativa. Gjithashtu në këtë pikë kufitare u arrestuan shtetasit me inicialet M, 31 vjeç, banuës në Durrës, dhe AB 26 vjeç, banuës në Tiranë, pasi gjatë kontrollit të ushtruar në autobusin e linjës Shqipëri-Gjermani, në sedilin e këtyre shtetasve u gjetë dhe u sekuestrua një sasi e vogël lëndë narkotike dyshuar cannabis sativa. Materialet ju referuan prokurorisë nga krimet e rënda Tiranë në ngarkim të shtetasit Maliç Kruja për veprën penale trafikimi narkotikëve, parashikuar nga neni 283 fraksion A i Kodit Penal, ndërsa në ngarkim të shtetasve EM dhe AB u referuan materialet prokurorisë rrethi gjyqësor Shkodër për veprën penale, prodhimi dhe shitja narkotikëve, parashikuar nga neni 283 i Kodit Penal.